Намасте! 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 Të daluaj balin si mua që të të rritet pak niveli pozitivitetit. Do mblysh balin mua, ama vetëm të bëjmë po... Ashtë kremi mirë të eqë dhe vetullat dhe rudat. Dhe vërte? Të dali dhe qimet. Një afton të motivosh, kjo është... Duke e shumë bukur. Ka nevoj njeri që të rritë pozitivitetin live? Ja, kjo e ngritit dore. Kush e ngritit dore, mo? E mos ashtë... Bjulli sytë që nga kjo moment ke për të qenë shumë pozitiv. Bjulli sytë, për që ndrohu, e ndjen gishtin? Po. Qa gishtin ndjen? Rëngus. S'po e gjendot, jasa të lidhet me Wi-Fi. Tani, ndjen një loj vibrimi brënda teje, një loj dridhje. E ndjen e po jo? Po. E ndjen, e? Kjo të regon që ke ftot. Po ndizni kaloriferet atë. Hajde, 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 hajde. Me prej me shenë gjitha të cunë aty. Po e ke ndezë kaloriferet, po e kemi ndezë kaloriferet. Po e ke ndezër për tyja se e veshë nga koga dhe këmbët, po unë që jam e fustan, mu than këmbët. Tu than këmbët? Mu than të themë. Po e motivohu, ngrofu, s'ka problem. Me motivim ngrofesh. U motivova, vajta piva tre konjak, nuk më ngrojnë akoma. Po mirë atje, motivohu ta ma, mbylli sytë edhe imagino sigur është ngrotë edhe do ngrohesh. Shumë mirë. Hajde. Hajde, mbyllim sytë të ngrojnë këmët e mija. O, po ti këmët e mija imaginonë. Po jo ma jo, ti ngrope, ngrope. Më ndryshe. Eshtë më ndryshe. Tani për qatë... Sa bukur dukesh. Për qatë në më... Duke mi shumë bukur në të ty sot. Për qatë në... Qisa pozitiv u bë. Për qatë du në motivosh sot, lutëm. Atëherë, unë kam fituar një projekt në shtetë të motivoj popullin shqiptar të bëjnë fëmi. Ka rënë numri popullësis atër. A sa bukur. Po qa përni, mos rrini gjithë ditë në TikTok, kaloni dhe ndonjë nga dhome gjumit. Sidomos meshkujt. Sidomos meshkujt. Ore, fshatin e shuat fare, qytetin e braktisët, kush do të trashëgoj këtë vënd? Unë do të trashëgoj këj iku edhe dy vjetë e kemi. Si do vej halë këti vëndi? Jo, unë do iki që vitin tjetër, nuk i... Bëni fëmi, ore. Po mos u shqeso për mua, po për të tjere, sepse nga Instituti i Statistikave, rënja e linçmërisë është në mënyrë drastike. A dhe... Ka rënë shumë linçmëria. Filojmë seancën e motivimit bashkë. Filojmë. Të ndihmojmë vëndin. E nisim tani të gjithë bashkë me ushtrimin e parë. Hajde, gjithë bashkë. 3, 2, 1. Serbi! Serbi! Ej! Qa thua, mu? Qa thua, që të shqumë? Po t'i ngroj një qika, dhe. Si t'i ngrosh, mu? Të bëjnë zemjen, pastaj do kaloj me një ushtrim më profesional. Kalo direkt ke ushtrimin profesional, të lutem. Gati? Hajde. 3, 2, 1. Greqi! Greqi! Ej! Ne do shtojmë popullësinë e botës apo tonën, mu? Mirë. O e do rritim linë të shmërin në Shqipëri. Dakord. Kalojmë të një ushtrim konkret. Sidomos për meshkuj. Për meshkuj. Pasi të dilni që këtu, do shkoni të një lokal të do pini tre dopjo konjak. Të ngrojmë. Pastaj do veni në shpi. Do apni derën me qeles. Do futen i brënda. Do ishni këpucët, ishni këpucët, mos të filloj sheri. Pastaj do fikni dritat. Do ndizit sa qiri. Do i një calule në për shpi. Do venit e dhoma e gjumit, do flini gjumë. Do zgjojni në mëngjes, do bëni një dush me ujtë ngrot, do veni në pun, do këtheni nga puna, do futeni në shpi, do hapni derën, do ishni këpucët se fillon sheri. Pastaj, do ndizni qiri, do fikni drita, do idhni calule, do veni të edho me gjumit edhe gjumë. Për një javë do bëni këtë pun. Të vash, më bëj, që pën më? Që me gjumë do stojnë kalamajt më? O po zgjatë qik projektin se s'na e plekët shteti. Se tjetë për mua... Ne duhet të rizim numin e lindjeve në Shqipëri, ti thua. Formula e shpejt është. Ndizni kaloriferët, se nuk punohet pa kaloriferë edhe... A të ndizni kaloriferët? Mirë, kam një pyetje për ty. Sa herë në muaj, i ndez kaloriferët ti? Mos qesni, për ditë. Tani, do bëjmë edhe një ushtrim tjetër. Sepse e vu tre kombëtare në Shqipëris, e nëzori mu që nëjë se u dëmtua, dhe nuk kishte kusht të asvëndësonte. Pse? Sepse ka rënë numri linë shmëris, ka rënë popullësia. Po ke shumë të drejtë, ju lutem shumë shqiptarë, lindin sa më shumë fëmi që t'i fusim ke kombëtarja. Kusht qytetë është ka linë shmërin më të voglë në Shqipëri? E ashtë një qytetë që une dua shumë si qytetë, në faktë. Kusht është? Gjirokastra. I bëj thirrje shtetit të ulë çmimin e energjisë elektrike të ndizen kaloriferë në Gjirokastër se e shuat fare atë qytet.
O e do na motivosh si shduhet apo si kjallë? Tani të gjithë bashk, vëndi ka nevoj. Ta nisim që këtu në këtë salë dhe ta kalojmë për tej salës të problem që ka vëndi. Sidomos meshku. Bashkojmë zërat. Po. Bashkojmë energjin dhe të gjithë bashk për sërisni fjallet e mija. Oke, okay, kujtet gjithë bashk. Om. Do shkoj në shtëpi. Do shkoj në shtëpi. Do ndez kaloriferin. Do ndez kaloriferin. Le të harxoj sa të doj. Le të harxoj sa të doj. Unë do ta provoj. Unë do ta provoj. Ika unë i pari ta provoj. Ika unë i pari ta provoj. Om.